budall ikën, një budall vjen. Ik, ik, se nuk vjen. Ik, më. Po e më, ne me budallenj. I get a choo, I get a cha, choo, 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 cha, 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 choo, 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 cha, cha. O Zot i madh, jepi jetë shëndet Sali Berishës. O Zot i madh, jepi jetë shëndet Sali Berishës, jepi jetë shëndet, jepi jetë shëndet se tjerët i rregullo vet. O teqe, o xhami, o kish, o Jehova, o Bud, o jepi jetë shëndet. O Gjin, o Gjin. E, shnet, e shnet, shnet, ke po me shnet, ha. Po ça të ka gjetë mo, pse, pse lutesh kështu? Me vje keq është zotri, po ka njeriu atë momentet mistike të tijat. Me vje keq për të... A e pe Sali Berishën që ju lut Zotit, a se pe? E pash, po nuk më ka interesuar shumë. S'ti interesote, ha? Jo. E katunarja e dreqit, s'ti interesote, ha? Jo. S'ti interesote hymja në Evropë e në dalja në Tropojë, nuk ti intereso, ha? Në fakt, më shumë jam e interesuar të di se ç'po bën Lulzim Basha, për shembull për punësimin. Po, o na met ju për punësimin, a si ke pas ju ka mush Tironën, arti. Çka i ka bo Lulushit Tironëse, e ka bo Tironën krejt fabrika, krejt fabrika, arti. Vallai s'kam pa gjë, nuk e di. O të qit Zoti fat, po ku i ke sëdri? Mo o mush Tirona, krejt fabrika lesh jo mush, krejt fabrika lesh jo mush. Oh? A i ke pati, apo nuk i shef ti, se je syleshe ti. Unë Nuk jam i shef ti. syleshe. Po, janë të gjitha, o Las Vegas u ka bo, fabrika lesh. A ti ku shef fabrikat e leshit ajo? Kush janë, më kush Janë janë? kazinotë ti. Kazinote? Po, ti. Po ç'na duhen ne kazinote, vlla, ne duam investime të huaja, duam të zgjerohemi. Po, pa investime gjona, po qa investime gjona, populli do lek, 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 Nero Sali Berisha. Qa thua që tri? Këndo, Gjin, këndo, këndo, Të kënosh, he, shtet, shtet, s'na ke bo me shnet, ha. Gjin. E, o zotri, o loku, o loku. A e di pse quhen fabrika leshi ata ati? Se Futet populli, le lesht ato mbrene, në del jashtë. O, nuk pranoi Evropa, po s'u depilove arti. më fal. Je keq. Më fal. Futesh ato, le lesht e ne hik si zotni mas ne. Ku është ky sallon i ri të shkoj dhe unë se Kam pa hall nevojë. mos të djeg dylli. Po që do, që do më loku, o loku. O ti, ai ke pa ato mashinat bëjnë, ato si i ka shtri Lulushi në dorë të vetër ti. Gjithë makinat e fabrikat e kazinove, Ata po, po, Lulushi, po. ata kuq e Që zez, dalin, kuq e që zez. dalin pesë rrush për shembull ose pesë banane Pa, ose pa, ke banani e ke menje, më, pesë banane, e drejt. Po që banane ti, kumlla, shelqi, portokalla, kështu gjona. Bashkë A e di ti ç'a fitohet me ato atje, a e di kush është shuma më e madhe? Shuma më e madhe është kur të dalin në ekran 5 shtata. O të mor dreqit mor. Po e di ti kush ka fitu ma shumë e popull, e dini kush ka fitu ma shumë e. Ka kap Lulushi me bet 900. Ka kap Lulushi me bet 905 Berishat ka kap për zotri, o zotri. E, po parja modhe, brrrr. Na ka bo, e, shtet, e, shtet, s'ka ke thonë këtë shtet, a. E, mirë, o, mirë, Po shiket mirë. kam ftu ata kushrinin tim, Pablo Sebastiano Maria de Lopa. Hajde mrene, Okej. Mi mbrëma ti. Mi mbrëma ti. Si e më lek? Është, si të bushet zoni e ti. Po ti, sa e nisi është kjo? Po ti, si kjo është ai de Lopa. Faleminderit. Po, për shkurt më të Dhe sirë. ti e ti gos? Bravo Edhe qofti ti. njerë. Bravo De Lopa e ka, po për shkurt më të sirë në cjapi. Jo ti se ka Ose trok kjo ti. Nzati. Jo, jam e Po kështë zi interesuar. gjorë ti po hec. Jam e interesuar të di nga vjen, nga vjen. Unë vipi Argentine, rruga Basoria. Oh, Po ti. Po, që ke këtu afër, pa që pas kemi qenë komshi. po, afër aty. momentalisht po vje për shpije, të shti, o do atë për shpije. Po ti. Ku isha ti? Pse u vënove ti? Po jam lodhur ti se erdha në komër ti. Ti erdhëm komër ti? Po shër ti. Ku e ke furgonin tërë ti? Mos ma kujto furgonin erdi se më ka ngel mren Si furgonin. të ka ngel mrenë ti? Ku e ke lënë mrenë ti? Atje mren aty, atje kazinot. Kazinote? Po, hiku O furgonin. të shit, zoti falë se që bone Po rëbi. jo, jo, ti, jo, O, se unë ti. thash, po unë thash, po e fus furgon, po del autobus, me leverdir ti. Jo, jo. Nuk doli, nuk doli autobus, nuk doli. Qa doli aty ti? Po doli shalqin, portokalla, mandarina, doli dhe i patëllxhan fundër ti. A doli atë buzë ti? Doli ai bodyguardi. Më tha mu, ec çun dil për jashtë se i le furgonin, më tha. O, te, po, po nuk bëhesh ti, po, po ku emancipohesh ti, po, Emancipohesh. po kam unë 10 vjet në Tiranë ti. 10 vjet ke ti, ti. E nisem me emancipu ala ti. Po, emancipu ala Po do ti. mu emancipu ti për dy ditë ti. Për dy ditë ti. Po si që emancipimi futi ti ti. Po, që tjerë ti. Po po ti e ka të lart ti. Po hike të shit, zoti fati. Po se ti. Hajde, lale, ti. Po shtrëngoj të tjerët të ti. Mos të trokis të ti dhe pa pa kaluar refreni, mirë? Ashtu. O ti, ai, të këndoj mi cikër ti. Po të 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 këndojmë pra ti. Hajde pra ti. Ashtu. Iku lopa. Iku dhia. Vim Tiron. Vim Tiron me bu pak qef, se jam alon. Iku delja. Pasunia. Mi përlan Në kazino E mlan pa pre I lam leshke bloku I lam, i lam lesh Oj ti, I lam leshke bloku I lam, i lam lesh oj ti, oj ti, I lam leshke bloku I lam, i lam lesh oj ti. I lam leshke bloku I lam, i lam lesh Oj ti, Po ti, po s'kena pare fare, oj ti. s'kena pare? S'kena pare. Fusim shifteliat me bet 200. Hecë, hecë, Po, hecë, hajde. hecë. Ku ka pare, ku ka pare, vi dhe unë, vi dhe unë. Hajde, ti.